Quhem Gazmirçupi, nga Dibra, jetën e Francë prej 6 viteve dhe si emision i stop dëshirova të u bashkojmë dhe juve për festët të fund vitit për familjet në nevoj të shpëdaj nga 200 euro për se cilën familje pagushimore. Jem vendosur në Porto Romano dhe kemi ardhur në shtëpinë e zonjës Pashk Kolindreu, e cila jeton e vetme dhe në kushte të jetë të vështira. O ju rruaj Zoti. Rruaj Zoti edhe nga zmirin. Dhe jemi vendosur në Kamës, në shtëpinë e zonjës Vjollca Cakoni, vajza së cilës është e smur prej 7 vitesh. Nëse vuan vajza. Nga distrofi muskulare, thonë këto, po s'ja din diagnozën, këto s'ja kanë gjithë fare. Duke qenë se ju keni nevoj më tepër për të kryer vizitën e vajzës, sot do i dhurojmë një shumë prej? Po, për ratët kësaj gocës, unë deri në 400 euro mund të dhuroj. Faleminderit, të falenderoj Gerta. Faleminderit shumë.